Do mbetemi tek e njëjta situatë, kemi tani në lidhje telefonike të drejtë për drejtë sismologun zoti Rapo Ormeni. Zoti Ormeni, ju përshëndes dhe faleminderit që jeni me ne në këtë edicion informativ të A2 CNN. Përshëndetje dhe ju. Atëherë pyetja e parë zoti Ormeni ka të bëjë me numrin e lëkundjeve sismike deri në këto momente. Kanë qenë të shumta, mund të japim në një raport të zyrtar të tyre dhe goditja ku ka qenë më e fortë? Po, numri i tyre ka ardhur gjithmonë duke u rritur, kuptohet sepse është një proces natyral ky që të vazhdojnë pas goditjes, por ajo që ka qenë domethënë më e rëndësishme që edhe pas goditjes së ditës së djeshme në orën 15:45, pas goditjes së para në vijshmëri kanë qenë të tjera, kështu që ka pasur ndarkët më e madhja, kanë arritur deri në vlerën 4.4 rritje. Pesuria e mbas goditjeve është e tillë që ato vazhdojnë, po me ritëm edhe më të frekuenca, jo dhe aq sa intensive sa ditët e para. Zoti Ormendi, në momentet që po flasim, ekziston paniku i madh ndër persona, ndihmuar kjo edhe nga një sër postimesh në rrjetet sociale nga njerëz të paautorizuar, por nga ana tjetër as pak kompetent për këtë fushë. Ju që jeni ekspert i kësaj fushe, a mund të na njoftoni nëse rrezikojmë, nëse njerëzit duhet të evakuohen nga banesat e tyre, a duhet të zhvendosemi ne në zona të cilat nuk janë kaq të prekura, sikurse flasim për zonën e Thumanës, Durrësit, po pse jo gati gati edhe të gjithë Shqipërisë së mesme? Kuptohet që në këtë rast asnjë nuk ka parashikim, por ne gjykojmë gjithmonë nga ecuria e aktivitetit sismik mbas goditjes kryesore, e cila është e tillë që ne themi që ato që do të jenë janë mbas goditjet janë me magnitudë të vogla, asnjë nuk arrihet në këtë rast mbas ajo goditja kryesore, siç ka rënë mbas goditjes e ditës së djeshme. Pra kjo të regojnë që ato janë të pa rëzikshme, këshu që nuk ka. Aqë më tepër pasaj për zonën e Tiranës që nuk mund të këtë si panik, sepse gjithmonë në qofë se në epicendrë intensiteti ka një vlerë saktuar, këtu është gjithmonë një dhe një shkallë gjusë më e urët, këshu që efektet këtu janë të pa logaritshme. Zoti Ormeni, dua t'i referohem edhe një tërmeti të ndodhur gjatë ditës së djeshme në zonën e Kretës në Greqi. Sismologët e atijshëm e cituan faktin dhe thanë që nuk ka të bëjë fare me aktivitetin sismik që po ndodh në këtë momente në Shqipërinë fqinje dhe se tërmetet të ngjashme, tha ai, nuk do të përsëriten më. Bëhet fjalë për një tërmet i cili ishte në 70 kilometra thellësi mbi sipërfaqen e tokës. A mund të themi ne që ne mund të parashikojmë që tërmete të fuqishme apo jo të fuqishme do jenë gjithashtu të pranishme në ditët në vijim dhe për sa ditë pritet të jetë aktiv ky aktivitet sismologjik. Po, kjo nuk aty aktiviteti i tërmetit në Greqi është i pavarur nga këtu për arsye sepse shkaqet që shkaktojnë këto janë të ndryshme, aty kemi një fenomen tjetër që është përplasje subduksioni detit e gjeme me pjesën kontinentale pra me tokën greke, kurse këtu është një fenomen tjetër përplasje kolizioni i plakës të detit Adriatik me origjinën shqiptare, pra kuptohet që mekanizmat janë ndryshme dhe nuk kanë lidhje me njëri tjetrin. Zoti Ermeni, do ju kërkoj edhe një nder të fundit, ndoshta kjo nga ana një gazetari, por mbi të gjitha një qytetari i këtij vendi. Cili është apeli juaj për të gjithë ata që janë të friksuar në këtë momente pas një numri të madh tërmetesh që kanë lëkundur tokën mbi të cilën ne ndodhemi? Apeli është që kuptohet që të tilla pas goditës do të vënë, por nuk duhet të ketë as panikë, as gjë, sepse këto janë procese normale dhe janë të parëzikshme tani mbas goditës kryesore. Zoti Ormeni, faleminderit që ishit me ne në lidhje të drejtë për drejtë telefonike dhe informacionet që na përcolët. Asgjë, asgjë.